Spar do në betemi me një zhvillim të minutave të fundit, eksaktësisht një ngjarje që është regjistruar gjatë mbrëmjes së dieshme edhe për policinë pas orës 23, por reagimi ka mbritur edhe mëngjesin e sotëm. Një 32 vjeçar ka ndëruar jetë Laer Kurti. Ai është ndaluar fillimisht nga policia, më pas është larguar kur i kanë kërkuar, pra ka ikur me vrap kur i kanë kërkuar dokumentet e identifikimit. Policia e ka kapur, ka shoqëruar në komisariat, është ndier keq, është shoqëruar për në spital dhe fatkeqësisht ka ndëruar jetë. Kolegun Sokol Dema e kam në komunikim telefonik në këto momente në lidhje me atë se çfarë ka ndodhur. Sokol, mirë mëngjesit, përshëndes. Çfarë ka ndodhur eksaktësisht? Cila është gjithë kjo histori që ka përfunduar me humbjen e jetës të një të riu? Plandi, mirëmëngjes. Në fakt është një ngjarje e cila ka ndodhur rreth orës 23:10 minuta pra në kryeqytet. Ka qenë një prej patrullave të komisariatit nr. 3, e cila ka konstatuar një 32 vjeçar në një prej rrugicave praktikisht të këtij komisariati, pra në zonën e Laprakës. Po. Dhe e ka kërkuar pra për të bërë kontroll të zakonshëm të dokumentave të identifikimit. Ka qenë i vetëm duke ecur në këmbë. Ka qenë vetëm duke ecur në këmbë pak përpara mesnatës, pra rreth 50 minuta përpara mesnatës. Megjithatë, edhe pse policia i ka thirrur pra të riut, nuk ka pranuar dhe ka vrapuar për t'u larguar. Pa diskutim që policia e ka ndjekur dhe i ka konstatuar pra në rrugën Don Bosco. Nga aty është shoqëruar në komisariatin numër 3 në kryeqytet dhe sipas zbulimeve më një herë pasi ka mbërritur pra në komisariat ka filluar të ketë disa shqetësime shëndetësore. Pak të mbarë prakisht kjo thuhet edhe në njoftimin zyrtar të agjensisë mbi kryqëzimet policore e cila ka nisur hetimet, por edhe të burimeve brenda komisariatit nr. 3. Pasi Iriu ka filluar pra të ndihet keq, është dërguar me një herë me një prej automjeteve të policisë në drejtim të spitalit të traumës, por nuk ka mundur të mbijetoj. Aty ka ndërruar jetë. Pa diskutim që kjo është një ngjarje cila ka zbarkuar të gjithë drejtorinë e përgjithshme të policisë së shtetit në komisariatin nr. 3. Aktualisht një pjesë e mirë e tyre vijojnë tje në komisariat pasi presin një përgjigje zyrtare edhe të ekspertizës. Megjithatë, dyshimet e para të paktën sipas zburimeve lidhen me një vdekje natyrale, pra pa patur një shkak tjetër që mund të lidhin vdekjen e 32 vjeçarit me efektivët e komisariatit nr. 3. Padyshim, kjo mund të thuhet zyrtarisht vetëm pas daljes së përgjigjes, e cila pritet paktën të dalë brenda disa orësh një ekspertizë paraprake nga ana e bluzave të bardha dhe e miksit ligjore. Pa diskutim që në lidhje me rastin e fjalë, hetimet janë në duar të agjensisë mbikëqyrjes policore, e cila ka marrë pyetje të gjithë efektivët e policisë të cilët kanë qenë pra në shërbim për gjatë orëve të natës dhe kanë qelluar në ambientit të komisariatet, por sidomos patrulla e cila ka shoqëruar pra 32 vjeçarin që për momenteve të para që ka konstatuar e deri në fund. Pritet që në vijim të ketë një qasje më të qartë të situatës çfarë ka ndodhur, por gjithçka pritet të bëhet vetëm pasi AMP-ja të ketë në dorë pra përgjigjen zyrtare të ekspertizës e cila do të bëhet në mënyrë. Nëse shumë të rëndësi në këtë rast në këtë ngjarje ka le të themi autopsia që të përsektoj shkakun e vdekjes. Unë nuk e di, nëpërmjet burimeve gjithmonë gjatë shoqërimit ka pasur diçka, nuk e di, në i forse etj. Ju thoni që më së shumti për shkaqe natyrale, por nuk e di, gjëra është e rëndë dhe pak a shumë patjetër që do t'i shkohet deri në fund. Pa diskutim, në fakt është ndoshta pak herët për të dhënë edhe një version përfundimtar të saktë. Megjithatë, të paktën burimet pavarësisht se janë akoma të pakonfirmuara 100% edhe me rezultatet e ekspertizës, të paktën dyshimet kryesore i kanë ose për një arrest kardiak ose për shkak të sëmundjes së tokës. Gjithsesi, Andi, këto janë informacione paraprake të cilat mund të përditësohen në minutat në vijim, pasi patjetër që është një prej ngjarjeve që do të trajtohet në mënyrë të imtësishme nga ana autoriteteve për të shmangur pra një rast tjetër si ajo e së kaluarës që ka ndodhur edhe në komisariate. Gjithsesi, pa diskutim që do të jetë ekspertiza që do ta qartësoj në mënyrë të saktë. Jo, patjetër, në këtë rast do kemi thjesht le të themi në fillimin e ngjarjes, nuk kemi pas ne le të themi foto, imazh, reagime etj., por mbi të gjitha ekspertiza mjeko-ligjore është ajo që besoj do të përsaktoj shumë. Faleminderit për momentin.